Unë po, e prisa më herët, unë prisa më tepër, të arrestoj në zyrë. Të arrestoj balla në zyrë? Po, sigurisht, e prisa edhe këtë. Pse? Për shkaqet informacioneve për që gjenden në përdosje dhe ti ke një ministër të brendshëm se mirë tani larguar për akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës. Kjo është në hetim asor. Ke një ministër të dytë të brendshëm, Fatmir Xhafën, i larguar sepse i vllai dënuar për trafik ndërkombëtar të drogës. Ke një kryeministër, vllai i cilit hetohet për trafik ndërkombëtar të drogës. Tani në gjithë këtë mesele, kur ministra dhe kryeministra janë në familjet e tyre me drogë personalisht apo vllai, nuk shkojnë më lart as në fshatin e 23. Mirë, detyrua po thoni ju ta largonte ballën? Sigurisht u detyrua. U detyrua nga partnerët me urdhër për ta larguar. Mm-hmm. Por sërish e mbajti e ministri, duhet ta kishin shkarkuar fare. E dinë çunat e Dubajit, të Londrës, të Belgjikës se si dhe përse. Pse te Toyota Yaris ka një lloj hermetizimi të përgjithë posaçëm. Është Aulandi brenda? Është ulësi çela brenda? Janë emra të tjerë? E di për kurrë ato sigurisht që po, më mirë sa ne. Por një pjesë informacionës, kemi djeni edhe për informacionës të vërteta, kështu, ata, le themi, duan të mbrojnë... Po pëse nuk ka vepruar prokuroria me qënë se i pas ka të gjitha këto informacionës? Për shkak të pafuqisë sësaj. Ose, në variantin e dytë, për edhe këj pa dobishëm për shqiptarët, pret telefonat ambasadash. Ajo nuk është prokurori ambasadash, as prokurori diplomatike, është strukturë e cila duhet i bindet kushtetutës, gjë të cilën duke parë edhe zhvillimet në prokurinë e posaçme me këto komisionet, largimet, zëvendësimet, kemi rastin unë kisha thënë përpara se të shpallë edhe publikisht kur largimi i prokurorit dhe qytetarit të prokurorisë gjykatës së posaçme Ndiri Tavani dhe Gerrit Hoxhës, cilët pasi u kualifikuan nga KLG dhe KLP, që kanë struktura vetuese edhe pas vettingut, shihet karriera dhe pasuria pra kriteret të tre kriteret e rivlerësimit kanë kaluar të gjitha filtrat një herë, dy herë, tre herë, sërish komisioni i kthen. Dakor. Unë duhet i besoj komisionit, do të provoj sa posaçme. Por në harkun nga dhjetori në shtator ku ta 8 muaj ku ta u bën fitues. Prokuroria duhet të thotë shqiptarëve që këta prokurorë dhe gjyqtarë në këtë harë, pavarësisht se kanë kaluar vettingun në shkallë të dytë, nga urzuan të parën kaluan të dytën, atëherë e kanë shkelur ligjin, nuk e kanë bërë mirë detyrën komisioni posaçëm apelimit dhe i pavarë kualifikimit dy shkallë të rivlerësimit. Nëse ata nuk e kanë shkelur, këta zonja dhe zotrinj në harkun 8-9 muajor kanë konsumuar një vepër penale të cilën ne nuk e dimë, ata kanë dieni dhe ka shërbyer si shkak për largimet. Në këtë arsye, ku njëri prej të larguar me gjemnas material për shkuën administrative që do shohë çfarë ka çaluar ligjërisht, por siç është rasti kur prokurori Dibra, që është kryetari i komisionit të prokurisë së posaçme që ka çmuar të papërshtatshëm gjyqtarin Gert Hoxha të vazhdojë detyrën e gjyqtarit të gjykatës së posaçme, në një rast caktuar kur ai emërohet nga KLGJ-ja për çështje të posaçme si gjyqtar i gjykohës, prokurori i çështjes, që është ish kreu i komisionit largues, nuk ka asnjë rezervë ndaj gjyqtarit, i cili kërkon të largohet sepse prokurori i çështës si drejtues i komisionit më herët e ka çmuar të papërshtatshëm për këtë detyrë dhe e çmon të përshtatshëm për një proces të rregullt gjyqësor. Për çfarë ka këtu? Ka zbatuar porosinë më përpara? Pse nuk argument dhe fakt ligjor nuk ka. Nëse i ke të dhënat kur ke qenë drejtues komisioni jo zotëri, po zotëri, ti nuk duhet thirr sepse sipas asaj që un kam aty, ke konsumuar të vepër, dhe vepra ishte, kështë të ndorën titë pandeurit, veljet. Gjë të cilën, janë publike, imazhet, filmimet, fotet, kuar ben kraja, olë si qela, përkullishin, si kur tishin për para një objekti kulti fetar, nda e kërëbashkja. Unë nuk i qëmoj si standart të dy fishta, po si mos veprime, vepro nda i njërit dhe jo nda i tjetërit. Kjo ndodhë, kur ti nuk i bindet të njëjtit, të njëjtës referencësh kodi penal, kodi procedurës kushtetut. Se pyetja më mbeti gjysëm nga që doli tjetër koment. Sa ka në dorë të bëj realisht një ministër i ri brendshëm që vjen, domethënë, unë nuk besoj me gjithë këtë panoramë që gjen aty. Nuk besoj se varet nga mosha e ministrit. Ish drejtor i ballokut që kthehet ministri është nga përplasja e brendshme në Partinë Socialiste, zotëria është edhe nga fisi i diktatorit dhe jo, them, e njeh si mirë pushtetin. Jo, them si mund të shpëtohet policia e shtetit nga
gjithçka ka dal deri më tani, si mund të reformatohet, çfarë strategjie mund të ndiqet apo është krejtë pamundur kjo sa kohë? Nuk ka gjë të pamundur, por e njëjta majorancë në qeverisje. Edhe ne diem shumë mirë, koncepti mafia ekziston kur krimi organizuar dhe bandat penetrojnë dhe kanë aksioner në zyra publike. Kur ata hynë në zyrat e shtetit, atëherë le të themi, pra s'ka më shpëtim kjo gjë thoni ju. Hynë në këtë zyra, ata sundojnë ata, kontrollojnë ata, tendrat i shpërndajnë ata, emërimet i bëjnë ata, deputetët i emërojnë ata. Pra edhe po të duan të bëjnë gjë, nuk bëhet dot më gjë, këtë po thoni? Un ajo çfarë dua të them, është ajo çfarë besoj, se vullneti politik ekzistues nuk e pastron policinë e shtetit, prokurorinë dhe gjykatën për sa kohë. Emra të shumë të tyre gjenden në pranë dosje si ortak, si të përfshirë. Ata nuk ndëshkojnë njëri tjetrin. Çmojnë se duhet një vullnet tjetër politik që nuk gjendet në asnjë lloj dosje vendese apo të huaj si i përfshirë në grupe kriminale, në afera kriminale, në pastrim parash. Dhe çfarë është duke bërë tani? Lajmëroi këtë shtetin te Vatikanin Bektashi në Shqipëri. Një parajsë fiskale dhe penale. Dhe një modeli keq për të shërbyer si enklav për serbët në Kosovë. Pra, e në qasje me rrezik shmëri të lartë, dhe vetëm njëri, ku këtu hynë 3.7 miliard euro vitin e shkuar informalisht në ekonomi, kush i ka sill? Natyrisht që prokuroria e posaçme ka dieni të detajuar me emra. Nuk besoj se statistikat e saj që janë të mbështetura kryesisht në dosjet e partnerëve deri më tani në këtë vitin e fundit ku ata kanë rritur, le të themi, goditjen për shkak se duhet ka dy gjëra. O duhet të veprosh si shta kanë sjellë të gatshëm atë. Ose duhet ta zhdukësh ta dikësh dosjen. Të të dytën nuk e kanë bërë dot sepse kompromentohet vetë zyrtarët. Disa prej cilëve, numër 2 shifror, janë në përdosjet e mafias. Tani, lartë e poshtë po paralajmërohet dita ditës për dosje të tjera të bujshme, arrestime të tjera nga ana e SPAK-ut, nga radhët edhe të drejtësisë, edhe të policisë, por ende nuk është se kemi parë gjë. Megjithatë, ka disa lëvizje që vlen për të komentuar. Do doja këtu në shtesë edhe dorëheqjen që erdhi nga gjykata kushtetuese. Edhe pse duket pa lidhje me parantezën time. Nuk mendoj se është pa lidhje, dhe unë mendoj ndryshe. Prokuroria e posaçme ka disa dosje që lidhen me aktivitetin e Bashkisë Tiranës dhe kryetarit të saj zoti Veliaj. Incineratori është. Jo, këto janë të njohura. E kam fjalën për shtëpi imagjinatës. Njerëz nga radhët e drejtësisë thuhet. Dosjet e ndërtimit tragjedës që janë aty, Eko Tirana. Prapë miqësori me Ndragetën, me gjysmën nga Verona ku janë arrestuar dhe dënuar mafiosët Ndragetës. Tani, kjo histori, dërgimi nga ana e prokurorisë i urdhër arrestave në gjykatë dhe nxjerrja e emrave përpara, siç është rasti edhe për një masë arreste për kryetarin e bashkisë, që cila u lajmërua mediatikisht për detyrim paraqitje dhe pastaj me udhëthimet e tij nëpër rajon dhe përqafimet me sorosin u fik rrugës, çfarë është duke bërë prokuroria e posaçme? Është lajmëruar disa njerëz dhe nga 33 urdhër arreste të lëshuara, ekzekutohen 5 apo 6, një përqindje minimale që dëshmon se brenda kësaj strukture BKH-s, prokurorisë apo policisë, ata duhet ta gjejnë vetë. Ka njerëz që lajmërojnë njerëzit të cilët duhet të arrestohen, të ndalohen. Dhe kjo po bëhet e përsëritur. Dhe këta oficerë policie që pritin të arrestohen prokuror apo gjyqtar, kush ndalon ata ta bëjnë këtë gjë? Po i ndalojmë ne qytetarët. Ne inkurajojmë dhe mbështesim prokurorin të ndalojë, arrestojë dhe përballë me drejtësinë çdo konsumator të veprës penale dhe krime të rënda. Por jo, unë të paktën, kur vërej që prokuroria ka një angazhim të theksuar politik në 6 mujorin dhe vitin e fundit, duke nisur me dosjen zotit Berisha që të thuat aty që shihet se ky personi është më pushtet se ka lidhje familjare me kryeminist. Mendohet se. Po çfarë jeti? Prokurori mendimi? Jo, zotë, të thuash që zotëria ka kryer këtë vepër, kam këtë përgjim, kam të provë, nuk mund të falsifikosh dokumenta. Falsifikimi është vepër penale. Ti të falsifikosh për të ndërtuar një akuzë rreme, shpallje, shpërndarje dhe nënshkrimi të pavërtetave zyrtarisht është vepër penale. Dhe kushdo qofshin prokuror apo gjyqtar, Irena Gjoka, përveç asaj që historisë të Greqisë ka i tjetër me Italinë, të pa deklaruar, pa rrëfyer, largimin nga detyrat, çdo gjë që bëjnë shoqëtorët apo shteti, kudo gjenden ata në polici, prokuroria apo gjykat, nuk i trazon askush. Atëherë, cili është
koeficienti krahasues i kësaj drejtësie, kur ne presim shërbim ligjor,